Në ditën 37 të protestës së opozitës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka komentuar për herë të parë deklaratën e kryeministrit Edi Rama, se pas protestës së PD-s në çadrën përpara zyrës së tij në bulevard, qëndrojnë segmente antishqiptare. Sipas kryet demokratit, Rama tenton të përballë protestën e opozitës. Sot nga ky shesh dua t'i them Edi Ramës dhe mercenarëve të tij që paguhen me parat e drogës dhe narkomafias shqiptare. Mercenarëve të ti shqiptar dhe mercenarëve të ti të huaj, zyrtar të shkakuar për korrupsion nga qeveritë e tyre, që me parat e drogës shqiptare lehin kundër zgjedhjeve të lira të ndeshme, se Shqipëria dhe shqiptarët kanë vetëm një armik dhe kjo është tirania e krimit, tirania e korrupsionit, tirania e drogës dhe ne jemi të vendosur ta mundim, ta shporim dhe ta çlirojmë Shqipërinë nga kjo tirani. Pas kthimit nga SBA, Basha tha se Perëndimi dhe Washingtoni e di të vërtetën që Shqipëria, sipas tij, qeveriset nga një kryeministër i kapur nga krimi. Kanë dështuar e po dështojnë me sukses të plot. Dielli i pranverës po incineron, po djek dhe përvëllon gënjeshtrat e Edi Ramës dhe konsulentëve të tij të paguar me parat e mafias shqiptare. Washingtoni e ditë vërtetën, Perëndimi e ditë vërtetën, e vërteta ka triumfuar, e vërteta e dhimshme e një Shqiprie që qeveriset nga një kryeministër i bërë njësh me narkomafian dhe krimin organizuar. Pas të vërtetës vjen fitoria e vlerave, fitoria e betejës tonë për zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Lulzim Basha theksoi se çadra e lirisë, siç demokratët e kanë pagzuar, ka gjetur mbështetjen e ndërkombëtarëve. I pranishëm në protestë ishte edhe kryetari i Partisë Demokratike të Shqiptarëve në Luginën e Preshevës, Ragmi Mustafa.